Rap parë dhe do të thënë që në qofë se kjo do ishe një projekt individual ose në grupa autorësh, do ishe mëse normale. Do më një gjë që i mungon shkencës shqiptare, së do mos shkencëve shoqërore, ka qenë prurjet e shumëta të punimeve qoftë historike, qoftë të fushave të tjera. Pra, do më është mëse normale që gjatë gjithë kohës të dalin punime të reja. Problemi në rastin konkret është qasja nda një projekti historik. Edhe kështu që unë duhet të fokusohem për 2-3 minuta aty, do më e qasja nda këti projekti. Ishe gjë mirë që dëgjova pjesë marsit, të cilët folën për mendimet e tyre mbi projektin, dhe ishe lehtësisht e dallueshme, le të themi, qasja institucionale apo zyrtare ndaj projektit të historisë. Edhe kjo është një nga ato pikat që më kanë kapur dhe më parë kur mësova mbi këtë projekt nga shtypi. Donë, edhe gjëja që më duk e habitshme atëherë ishte se si mund të pretendoj që edhe sot e kësaj dite të dile me versione institucionale apo zyrtare të historisë, apo qoftë një tip një punimi tjetër shkencor. Edhe kjo është një nga ato gjërat që unë do doja domthonë që të flitej për këtë. Domthonë sepse ajo që ashtu si kam thënë edhe në vende të tjera, në shkencë nuk ka qëndrime institucionale. Do çdo kërkues shkencor, çdo studues flet në kapacitetin e tij individual ose flet si grup autorësh, por nuk mund të ketë një qëndrim institucional. Por në rastin konkret projekti i, le të themi, i bërë si një historie për shqiptarët, pretendohet që të jetë një projekt normativ, ashtu si tha dhe zoti Ceka, apo si tha zoti Kasmi, që shtetet duhet t'japin një orientim të duhur historisë. Edhe këto gjëra më duken anatema për sa i përket vetë natyrës së kërkimit shkencor. Edhe gjë më kryesore ose më bazike në kërkimin shkencor është që shteti bën distancimin nga kërkimi shkencor, madje edhe vetë kërkuesit shkencor bëjnë distancimin nga institucionet. Ndonse një institucion mund të marrë iniciativë për të dhënë një grant, për të bërë një punim shkencor apo për të bërë një kërkim të caktuar. Pra, kërkuesi shkencor që merr përsipër të bëjë atë lloj kërkimi bën distancimin e tij nga institucioni. Madje është mos e normale që dhe kur boton rezultatet të dilet me një tip disclaimer që thuhet që do pikpamjet të shprehura në këtë punim janë pikpamjet individuale, nuk janë kurse pikpamjet institucionale. Domethënë kjo është gjë e parë që unë do doja të vija në pa. Domethënë është akoma, le të themi, mentaliteti që duhet të jetë shteti, duhet të jetë një institucion zyrtar që të japi, le të themi, mburojën institucionale një projekti kërkimor. Edhe kjo gjë më duk jo me vend, sidomos në kohën ku jetojmë. Domthonë, legitimitetin një vepër shkencore e merr nga përballja me realitetin, e merr nga, le të themi, diskutimi apo përballja me kërkuesit e tjerë shkencorë, mendimet e tyre. Po produktin nuk e kemi akoma. Ju pse e paraqitoni që ne nisi? Jam dakord për këtë që thoni. Do parë produktin, do parë si do qasit ai ndaj këtyre elementëve që ju po thoni. Po ndërkohë nuk kemi ende produktin, kemi vetëm grupin e punës dhe prezantimin e projektit. Çfarë ju shqetëson në këtë gjë? Po pikërisht e kuptoj. Shko, ajo që është për të shqetësuar është, le të themi, projektimi këti punimi, kërkimor si një projekt zyrtar apo institucional. Është akademik, akademia është e pavarur, ka pavarësi akademike. Është akademik. Nuk prish pun fare, domethënë akademia është e pavarur apo mund të jetë e pavarur. Dhe do ta bëjnë persona që kanë emër, që vën faqen e tyre. Persona që janë provuar, të sprovuar, nuk fillojnë historinë e tyre me këtë tekst. Persona që janë ballafaquar edhe në konferencat huaja, edhe aty ku jeni ju dhe në Shtetet e Bashkuara, ku kam qenë dhe unë në Columbia University, pikërisht për problemet e historisë së Shqipërisë, i ballafaquar me studiues grek dhe plot duke filluar me profesorin Eritani e të tjerë. Profesor, mund ta shikoni edhe këtu po. Mund ta shikoni edhe këtu. E keni më thjesht. Kështu që aty do vijnë emrat e gjithë autorëve dhe ai që do shkruaj një faqe dhe ai do ketë emrin. Edhe ai do ketë emrin. Dakor, po nuk është thjesht. Po nuk është anonime, pra nuk është një projekt zyrtar. Po, domethënë, deri tani të gjitha pretendimet që edhe ju vet ose pjesëmarrësit në debat i than, janë pretendime që orientohen drejt zyrtarizimit apo institucionalizimit të projektit. Dhe edhe kjo është një nga ato gjërat që po dëgjoj fjalën time që jam si thua si kryetari i grupit, një farë kryetar grupi. Dëgjoj edhe fjalën time, jo nuk është ashtu si mendon. Se e ka. Mund të shohësh historinë e Austrisë, ka për Akademia e Shkencave të Austrisë, historinë e Austrisë dhe është teksti më autoritar që i referohen të gjithë. Jo, domethënë,
Po të matemi fal, jo në Shtetet e Bashkuara. Më fal, ju jeni në Shtetet e Bashkuara, unë ju kuptoj. Është tjetër histori e Shtetit të Bashkuar. Po në këto vende ku jetojmë ne këtë mjedis, po që është historinë e Serbisë, të Greqisë, të Rumanisë, të Bullgarisë, janë histori të cilat janë botuar nga akademitë e shkenca me emra, sigurisht me emra autorësh. Sepse nuk jep, është qasje gabuar sepse nuk jep legitimitet. Po bëni një histori edhe nga jeni një histori dorë. Po jeni një histori, bëni. Punimi shkencor ka nevojë që një domosdit të jetë demokratik në sensin të tjetër i hapur punim, domon veprime të ndryshme. Ka nevojë që të përballet me realitetin, edhe nuk ka nevojë për mburojen institucionale. Do të thonë kjo është gjë e parë. Pastaj gjë e dytë është që debatet të kësaj natyre janë më së të zakonshme. Do të thonë nuk ka asnjë gjë të jashtëzakonshme bëj një debat për një projekt që i prek shqiptarët, qoftë ata që janë në Shqipëri, qoftë ata që janë jashtë. Pra kontestimi ose diskutimi i një projekti është gjë më së normale. Kështu që dakor, frazëri një replikë me Kasmin, një replikë me Kasmin. Ju përshëndes njerëz se u bëkova. Kam përshtypjen se e ke keq kuptuar pak. Unë fola për histori të institucionalizuar, pra theksova nevojën e përfshirjes së shkrimit në histori të institucioneve elitë të shkencës shqiptare, dhe kjo nuk është përvojë as komuniste dhe as një gjetje re, sepse këtu të kujtoj fillimin e historisë e shkrimit të historisë kombëtare në vendet e Evropës perëndimore, që daton qysh në fillim shekullit 19, sigurisht në një moment të nevojshëm për këto shtete për të shkruar historinë sipas interesave kombëtare. Dhe kur atë që thash unë pak përpara, që ne jemi në një moment ku janë pikërisht institucionet që e kanë dhe në mision, për shembull Komisioni Historik Gjerman, që ka historinë, Komisioni Historik Gjerman, për shembull i Gjermanisë, e ka në detyrë që të këshillojë dhe qeverin për çështje të caktuar historike. Tani, me gjithë respektin për të gjithë studiuesit, për të gjithë studiuesit e lirë, kur vjen puna në qendrime të caktuara, në këshilla të caktuara që kërkon për historinë qeveria, patjetër që në institucione të tilla do ta kërkoj. Dakor. Mund të marri edhe këshilltar nga jashtë. Një pyetje. Pra, nuk ka të bëjë zyrtarizim, mos e kuptoni. Sepse duhet të kaloj tek emra konkret, jo zyrtarizim më i prekshëm. Në kuptimin që të shkruhet historia sipas direktivave politike, jo, nuk është kjo. Por në këtë grup autorësh, me sa unë shoh, bëhen mbi 100 historian të angazhuar. Dhe nuk e di, po t'ju të kishim pyetur, a do kishe pranuar të bëshë pjesë? Profesor Frashë, të bëj një pyetje, do më falësh, vetëm një edhe. Sa më shpejt sepse kemi shumë. Do të jap dy fishin e kohës, pastaj vetëm për një pyetje. Zoti Frashë, kur u lançua projekti i historisë së Shqipërisë shekullit të 20, që u lançua nga një kryeministër i Republikës Shqipërisë, dakor? Nuk pati një debat, e tham dhe më përpara, ju për shembull nuk u angazhuat. Që ke histori e shekullit të 20 me problematika, me sensibilitet jashtëzakonshëm, apo jo? Ju nuk u përfshit në debat, nuk shprehet në një shqetësim. Si ta shpjegoj që shprehni një shqetësim për një... Mund të më thoni, është një qëndrim politik, është një anësi nga ana juaj, apo është thjesht një harresi, thuash, ose keni qenë i zënë me punë atë kohë edhe nuk keni pasur kohë ta ndiqni këtë projekt? Që është thjesht fare, po është thjesht fare përgjigje. Në më atëherë, do më thjesht nuk e kam ditur që ka qenë një projekt për shkrimin e historisë të shekullit të 20. Do më unë kam kohë që jam jashtë, do më thjesht s'kam qenë dijenit të një projekti të tillë. Po të dhirë, do kështë në dalë prapin të qëndrimit. Okej. Qëndrimit për shkyt. Okej, faleminderit. Do të ketë një ndarje midis shtetit edhe kërkimi shkencor. Pa tjetër, pa tjetër. Do më dhe sa më pak lidhje të ketë, aq më mirë dhe aq më mirë bën vetë punimi të shkencor dhe kërshmërisë të ti. Frashe... Dhe qasë e dytë... Po? Tika dytë, do më... 10 sekundë. Ju të gjoj, po. Debatet të kësaj natyre, se do më këta përsëritur, janë mëse të zakonshme, pra nuk asin gjithë të jashtëzakonshme në këtë loj gjë që ndodhë të anë. Do më janë mëse të normalë për një shoqëri, të hapur. Do më që të ketë një debat që kontestojt apo diskutojt për një projekt të kur të realizohet, shpresoj të... Kur të realizohet vepra, shpresoj që të diskutojt mbi diçka konkrete. Makar një korpus reati, konsideroni si korpus reati, se ju e një dhe jurist, me se unë e dhja që ishit historian, po ju jeni jurist edhe i shquar dhe kam dëgjuar natyrisht fjalë shumë të mira që i meritoni. Por kur të realizohet vepra, besoj është më fair që të diskutojmë kur të realizohet, besoj.
Megjithatë unë mendoj që të sqarohen paragjykimet do jetë akoma më e thjeshtë për produktin që të ketë pastaj impaktin e duhur.